Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në kuadrë të aktivitetit 16 ditët e aktivismit, ka vazhduar kampanja kundër dhunës me bazë gjinore. Me këtë rast, Kryeministri Albin Kurti kërkoi zbardhjen e plotë rastit të Liridona Ademajt dhe dënim maksimal për autorët të këtij krimi makabër. Ai tha se institucionet duhet të angazhohen për barazi. Ndodh çdo vit, sepse rastet janë të shpeshta. Por shpesh është edhe një, edhe vetëm një rast është shpesh. Meqense nuk duhet asnjë. Liridona Ademaj u rivarros dje. Rivarrimi i saj është një akt i drejtë. Andaj në kujtim të saj ju lutem të ngriheni në këmbë për një minutë heshtje. Zbardhja e plot e rastit të Liridonës është drejtësi e i drejt presim të jetë dënimi, pra maksimal. Po punojmë në krimin e një mjedisi ligjor të fuqishëm, kundër dhunës me bazë gjinore, duke plotësuar dhe ndryshuar kodin e procedurës penale, duke ashpërsuar masat për kryes të veprave penale të dhunimit, dhunimit seksual dhe të dhunës në familje. Kemi përmirësuar qasjen e shërbime sociale duke ngritur mbështetjen për këto shërbime dhe duke siguruar qëndrueshmëri financiare për strehimoret e të mbijetuarave të dhunës në familje përmes rritjes së buxhetit dhe linjës veçantë buxhetore për to. Ndërkohë kolektivi për mendim dhe veprim feminist organizon protest gjithë populore me moton nuk ka paqe pa sigurinë e grave. Protesta shtiru nga ora 18 në sheshin Zahir Pajaziti në Prishtinë. Sipas kolektivit për mendim dhe veprim feminist, dhuna ndaj vajzave e grave dhe femicidi nuk janë incidente të izoluara apo simptoma të problemeve psikologjike të kryerësve të këtyre krimeve, por simptoma të patriarkalizmit i cili vazhdon të qeverisë familjen, shoqërinë dhe shtetin tonë. Vrasja e Liridona Ademajt, që dyshohet se u planifikua nga bashkëshorti i saj Naim Murseli, ndodhi të mërkurën e javës që lan pas në rrugën Deli Palshiqi në Prishtinë. Ndërkohë masa e paraburgimit prej 30 ditësh u është shqiptuar edhe dora si të granit plavës dhe kushtrim kokallës nipit të Naimit, i cili akuzohet se ka bashkëpunuar në këtë krim. Detyrimet e Kosovës nga marrëveshja për rrugën drejt normalizimit të raporteve, si dhe aneksi i zbatimit, do të përfshihen edhe në rrugëtimin evropian të saj. Këshilli i Ministrave i Bashkimit Evropian në takimin e 12 dhjetorit do të kërkojë nga përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak që ta përditësoj agjendën e grupit të ardhshëm special të Kosovës për normalizimin për t'i pasqyruar detyrimet e Kosovës që rrjedhin nga këto marrëveshje. Detyrimet e Kosovës nga marrëveshja për rrugën drejt normalizimit të raporteve si dhe aneksi i zbatimit do përfshihen në rrugëtimin evropian të vendit. Këshilli i ministrave të Bashkimit Evropian në takimin e 12 dhjetorit do kërkoj nga përfaqësuesi i veçantë për dialog Miroslav Lajçak që të përditësoj agjendën e grupit të ardhshëm special të Kosovës për normalizim për të pasqyruar detyrimet e Kosovës që rrjedhin nga këto marrëveshje. Kjo qëndron në draftin e konkluzave nga takimi ministror. Këto konkluza në fund të javës tjetër do i konfirmojnë edhe liderët e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Në draftin e këtyre konkluzave nënvizohet se pritet që Kosova të angazhohet në dialog në mirëbesim dhe në frymën e kompromisit për të arritur një marrëveshje gjithëpërfshirëse, ligjërisht të detyrueshme me Serbinë. Shprehet keqardhje për mungesën e zbatimit nga të dyja palët dhe ftohen si Prishtina ashtu edhe Beogradi që t'i respektojnë dhe zbatojnë të gjitha detyrimet. Kjo përfshin themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Këshilli mirëpret gatishmërinë e Kosovës dhe Serbisë për të pranuar draft statutin e paraqitur palëve, duke kuptuar se duhet të punohet më tej mbi këtë bazë, thuhet në dokument i cili do miratohet javën e ardhshme. Hapësire veçantë në konkluza i kushtohet situatës së sigurisë në veri.
Në këtë rafsh, këshilli rifekson se nuk ka arsye tim për dhunën dhe dënon fuqishëm sulmin e dhunshëm kundër policisë së Kosovës më 24 shtator. Nga Kosova dhe Serbia kërkohet që të bëjnë përpjekje të qëndrueshme për depërshkallëzim, të përmbahen nga veprimet e njëanshme dhe provokuese që mund të çojnë në tensione dhe dhunë dhe të ndalojnë retorikën përçarse. Këshilli do rikujtoj sërish se dështimi në depërshkallëzim do ketë pasoja, por edhe do porositet se Bashkimi Evropian është i gatshëm të vlerësoj masat e mëtejshme ndaj Serbisë dhe Kosovës nëse kjo është e nevojshme. Duk ju referuar masave ndaj Kosovës që datojnë nga qershori, do mirëpritet fakti që Kosova ka ndërmarë hapa drejt përmbushjes së disa prej kërkesave, por rikujton se Bashkimi Evropian është i gatshëm të heqë masat në rast të përparimit të mëtejshëm në përmbushjen e kërkesave ekzistuese. Kosova është renditur pothuajse në vendet e fundit në rezultatet e testit PISA për vitin 2022. Ajo ka zënë vendin e 76 nga 80 shtete pjesëmarrëse për lexim, ndërsa vendin e 77 për shkencë. Rezultatet e testit PISA 2022 u publikuan të martën nga Ministri i Arsimit Arbriana Gavci, e cila tha se ato kanë qenë të pritshme, duke pasur parasysh problemet me mësimin gjatë pandemisë. Tërsi, nëse i shojmë dhe me thonë rezultatet në nivel të gjitha vendeve që kanë qenë pjesë marse këtu, ka pas rënje edhe në krahasim me vetë vetën, por edhe përgjithsisht. Dhe besoj që nëse i shmangim faktorët vendor në Kosovë që mund të kenë ndikuar, pandemia është faktori i përbashkët për të gjitha vende që i ka ndiku dhe me thonë të këto rezultatet e cilat u prezentuan tashmë. Gjithsesi, me politika tona, ne synojmë që të sjellim deri te përmirësimi i rezultateve dhe nuk mund të them cili saktësisht është një fajtor, por mendoj që ka më shumë se sa një faktor që ka ndikuar në këto rezultate për një kohë të gjatë tashmë. Dhe unë në mundova të përmendi disa nga politika tona, duke fillu nga rritja buxhetit për arsimin, investimet në përmirësim të infrastrukturës, puna në përmirësim të infrastrukturës ligjore përveç asaj fizike, puna me përmirësimin e cilësisë të teksteve shkollore, sepse vazhdojnë të mbeten burimi më i rëndësishëm i mësimdhënies dhe mësimdhënies, dhe pastaj edhe mbështetja për zhvillimin profesional të mësimdhënësve. Radio Televizioni i Kosovës kanë nënshkruar marrëveshje me ambasadën dhe Institutin Italian të Kulturës në Tiranë. Marrëveshja u nënshkrua në ambientet e Radio Televizionit të Kosovës, ndërsa në këtë ceremoni mori pjesë edhe kryeministri Albin Kurti. Në kuadër të marrëveshjes, 2 seri, 4 filma dhe 6 dokumentar të prodhuar nga Radio Televizioni Italian do të transmetohen vitin e ardhshëm në Radio Televizionin e Kosovës. Qëllimi është që të japim mundësi popullit të Kosovës të familiarizohet me gjuhën italiane, prandaj është mirë që gjuha jonë të kuptohet më mirë, të pranohet më mirë dhe të jemi të pranishëm këtu edhe në këtë drejtim. Jam e zakonisht i lumtur që arritëm ta implementojmë një nga takordimet e para që kemi pasur në takim me ambasadorin këtu para rreth 6 muajsh, që bën në fund pra skenës së Radio Televizionit të Kosovës në gjuhën shqipe dhe në gjuhën serbe, po i shtohet një fuqi e re, le të themi, e asaj çfarë kanë produksionet italiane. Këtë ne do të kemi 2 seriale të jashtëzakonshme italiane, të cilat janë aktuale, dhe po ashtu do të kemi 4 dokumentar dhe 3 filma, të cilat do transmetohen pra në kanalet e Radio Televizionit të Kosovës gjatë vitit 2024. Do të kemi veçanërisht kur flasim tek dokumentarët, kemi të bëjmë për Enzo Ferrarin, po ashtu për Federico Fellinin apo edhe për të tjerë, për festivalin e Venecias, për festivalin 80 të Venecias, dhe paraprakisht para transmetimit të këtyre dokumentarëve ne do të kemi edhe debate në studio për të folur rreth kinematografisë italiane në përgjithësi dhe po ashtu me kontekst edhe tek dokumentar specifik që do të transmetohen. Kjo është një marrëveshje shumë e vlefshme dhe rëndësishme për Radio Televizionin e Kosovës, për qytetarët e Republikës tonë që janë publik i RTK-s dhe gjithashtu për bashkëpunimin kulturor e strategjik ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Republikës së Italisë. Sot është një ditë e veçantë pra për RTK-n dhe unë si kryeministri i Republikës së Kosovës jam këtu që të shpreh mbështetjen time, por njëkohësisht edhe mirënjohjen time për këtë të arritur, e cila do të reflektoj në produksionet më të reja
italiane të jenë të qasshme për publikun tonë. Është ndarë nga jeta në moshën 75 vjeçare aktori i mirënjohur Miru Shkabashi. Lajmin e kanë bërë të ditur familjarët e tij, të cilët nëpërmjet një njoftimi bëjnë me dije se Kabashi ka mbyllur syt mesnatën e sotme. Miru Shkabashi lindi në 17 prill të vitit 1948 në Shkodër dhe urrit në Durrës, ndërsa origjina e tij është nga Gjakova. Ai ishte aktor i rreth 100 roleve në teatr dhe filma, si dhe prezantues i aktiviteteve të shumta artistike. Kabashi është cilësuar ndër interpretuesit më të mëdhenj të poezisë në Shqipëri, ndërsa ka dhënë kontribut të madh në kinematografinë shqiptare. Familjen artistit të madh shqiptar, Miru Shkabashi e kanë ngushëlluar edhe krerët e shtetit nga Kosova dhe ata nga Shqipëria. Presidentja Vjosa Osmani tha se ai kombinoi për mrekulli karizmin, mjeshtërinë dhe përkushtimin, duke prekur thelbin e emocioneve njerëzore me një finesë të pashëmbullt dhe duke lënë gjurmë të pashlyeshme në krimtarinë kinematografike, ndërsa kryeministri Albin Kurti tha se aktori i madh shqiptar do të kujtohet gjatë për interpretime të fuqishme të poezisë shqipe. Edhe presidenti Bajram Bega dhe kryeministri Edi Rama vlerësuan lart figurën dhe punën e këtij artisti, duke teksuar se ai ngriti peshë sallat kudo që performoi. Miru Shkabashi ndrojit në moshën 75 vjeçare.